Pavarësisht se gjuetia është pezulluar, fauna e egër vijon të dëmtohet. Kjo ka bërë që sa i përket gjuetarve, aplikimi i moratoriumit të konsiderohet i pasuksesshëm. Për këtë arsye, si edhe për të diskutuar rreth problematikave të ndryshme, Konfederata e Gjuetarve ka zhvilluar sot në Durrës një mbledhje me strukturat e saj drejtuese, e cila përkon edhe me përgatitjet e aktiviteteve të qitjes me pjatel. I pranishëm në këtë takim ishte edhe sekretari i përgjithshëm Thimi Perri, i cili ka theksuar se pavarësisht moratoriumit, në shumë zona të vendit fauna e egër nuk është përmirësuar, pasi qeveria nuk ka marrë asnjë prej masave të nevojshme rigjeneruese. Edhe pse ka kaluar një vit e gjysëm, akoma fauna e egër nuk ka ndonjë zhvillim të dukshëm. Përveç disa zonave që nga ana bregdetare, në zona të tjera çfarë është ruajtur nga natyra, por deri tani nuk është hedhur qoftë edhe një lek për sa i përket kthimit të identitetit të faunës egër. Dhe ç'është më e keqja, ligji i gjuhëtis, amendimet e ligjit gjuhëtis, vendimi i Këshillit të Ministrave në zbërthim të moratoriumit, akoma nuk ka gjetur zbatim dhe nuk kanë miratuar në Këshillin e Ministrave. Ne prandaj edhe jemi mbledhur sot me gjithë kryetarët, sekretarët e shoqatave të gjuhëtarëve, me qëllimin e vetëm të sensibilizojmë opinionin mbarëqenëtar, të sensibilizojmë dhe të kërkojmë nga strukturat përgjegjëse që janë të interesuara me ligj për të zhvilluar dhe menaxhuar faunën e egër, fauna të kthehet në identitet ashtu si kundër ne e kemi pasur zili para viteve 90, dhe që gjuhëtarët shqiptar të mos u shkelet e drejta e tyre. Numri 2 i Konfederatës së Gjuhëtarëve në emër të gjithë shoqatave anëtare ka bërë apel për marrjen e masave urgjente për parandalimin e gjuetisë paligjshme, ndërsa akuzojnë Ministrinë e Mjedisit si përgjegjëse për situatën e krijuar. Por Ministria e Mjedisit duhet detyrimisht me strukturat e saj, me drejtoritë e shërbimit pjuar në përrethe, me këto tjera, duhet që të marri masa që të vendosin rregulla të forta, të vendosin ligje të forta, por në fund fundit të bëhen dhe amendime të ligjit gjuetis, me qëllim që edhe gjuetia në Shqipëri të organizohet tamam sipas standardeve evropiane. Në këtë takim, gjyetarët kanë ngritur edhe problemin e ekzistencës e një numri mjaftë të madh armësh gjahu, të cilat përdoren pa leje, e që në fakt e kalojnë edhe numrin e atyre që janë me leje.